tjus, cili është pra roli i shtetet bashkuarat Amerikës, Rusis, por edhe Kinës në zhvillimet e fundit që pëndodhin tashmë në lindjen e mesme? Po si shpërshit në teren zona zëndele, po shqit që Amerikanë dhe Rusia përrinë ma indiferent dhe nuk përreagojnë, përrinë onës dhe përshqyqojnë sandit për një këndit tjetër dhe nuk përreagojnë në mënyrë tamën asho që do të me reagojnë, mënyrë diplomatikë dhe për të ullët palin një qështë e bisedime dhe për gjithë një zhjide momentale dhe për më ndërprej konflikte, se përshqinë ato pasoja për përstërit të sarë dhe unë përshpesoj se edhe Amerika duhet t'ja fundë dhe të paktin t'ja të rekë vrejten Izraelit se nuk mund t'i sërmëj popullatën civilatje si përshqit ajo par eksplozivi që ishte që u shkatrua komplet një dërteze zisa viktima u vranë aty, vetëm e vetëm për mos respektimin të marveshjeve dhe të ma pashme po dhe këto që kanë qenë ma ofër dhe unë përshqesoj që dhe vje koha shumë shpejt dhe të ullin në bisedim dhe të përshë lufta edhe që është tejet e skajshme ajo, po shpresoj se vetëm me shpres mund të arritë një pasit në lidin e mesme dhe jo të lufta si përshjit atje.